Bashkës po të pyesin, se tani po qëse do të kishte pranuar zoti Thaçi fillimisht, zoti Mustafa, zoti Haladinaj, çka asociacioni do bëj? Çka demokracinë kosovare ta zbatoj pranu, ta zbatoj. Çollak, demokracinë kosovare pyetësh një herë 4 vjet. Vërtet. Jo, nuk pyetësh një herë 4 vjet. Jo, jo, një herë 2 vjet. Një 2 vjet, por tani po shkon. Ama po çesan kush kon se ka vit. Më fal. Po më shumë keq se ka vit. As bilje së taku me Juve, kush më u vet çka po don. Nuk është vërtet. Nuk ka vërtet çka ka taku me Juve. Hiç me Juve ju kupton se ka taku me Juve. Ne mund të taku me Juve. Me Juve. Je pa drejt ndaj kolegëve. Nuk je duke e thënë vërtetën. As qeveria as parti. Alen, për fakt, ashtë qënë zëdhënës? Jo, nuk është të... Alen, ka një bindje politike... Ha, gjojën një slogan, gjojën një fjojë. Po, s'kam më rëtë punë më ta? Papagal. Unë e folin në... Qaj po dhëtë papagal, po zbesoj që papagal. Alili, nuk je duke e folin për një parën. Shë, intervenit duke e folin për të të. Sepse, rezistenca populore që u bu 10 vitet e kaluar e ka imponu situatin që dhe sot i kurti më kun syqel. E mi pas 8 sy me këqyr që apu buot aty. Po atë janë jeve. Që si nuk mosh me thonë që zna kanë vetë. Këta jam i pak noqën. Që zna kanë vetë që dhe vjetë në mytë të protestuaj të. Ti po manipulonë në gjithë në gjithë. A tha, zoti kuti, tha, nuk jeve të noqën. Kushtrejnë, tha, nuk jeve të noqën. Po, vetë më thonë, kushtrejnë, se shakit mime, dhe më thonë që, këshu në Zajednica 2013 dhe 2015, që kjo dhe më thonë e shpjegon këtë sto. Jo, 2015-2023. Po. Se 2013 ka qenë fiqë. Dhe më thonë kash. Tani është bën lag. Jo, jo, lag veç e lame. Në më thonë që është asociacioni. Në më thonë veç mashtrimi ka ndodhë 15 vjetë marë për shtetë dhe të setë. Jo, më duhet të them që Çollaku nuk është duke e shtrojët. Unë bjen njerëzesh, unë bjen latësh. Ku gjë tjetër? Asociacioni? Ku shtrim? Okej, pritni tani. Që ju thonë, përsëri hynëm debat. Nuk mund të hezitojmë pa i